Le mos hap fare. Ha? Hape unu se hape, se s'po morin veshtë është i kush po vdes e kush po lind. Alo? Mirë ditë nga fondi fshisë, ju telefonojmë. Muqë fa ty është? Po, këtu është. Ma kalëm një ju, lutem pak. Ja, një minut. O, muqë, fondi fshisë, a thot. Fondi fshisë, a shte? Alo? Po, muqë, vajam. Ska pasur kohë se kemi një për të pritur një nuse të dire dhe... Po. Si? Vërtet? Se më parim diri, po, pa tjetër. Pa tjetër, po nisem që tani. Që pa të ma? Grua! U përve shpi! Ha? Baba, u përve shpi, baba! Baba! E pa të thonë kod, gzimi dhe idhërimi vi gjithë më bashkë. Po iki direkt, unë do të dhe sa më shpejt. Shiko, këto pjaçkat, mos iq, do të qënë direkt në shpinete. Mirë! Hajde dërko! Shpejt, shpejt! Pa, pita, mami! E, më falj, më falj, 2 sekunda, se kam një minut. Më falj, më falj, më falj, më falj, më falj, Syri, mirë. O, buqo, që ba dhe mbret. Mirë. Që shkallon. He, more kredin. Tani, hajde këtu sa po të kapa, disë të dopejme të themë, dopejme të thopa. Dile, nuse, dile, kam, që dhe mërkullu, drejt. Hajde mërkullu, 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 poshtor, o tani. Për, ka shkoj mërmuti. O, di, fresa. Se, tanë, kërëmo, hëtë, edhe pësës. Qa është kjo? E fondi fshesa. Po edhe këtu s'ta lanë rehat, more. Po edhe ti o muqo, jepi ato mu të votën. Nuk e ja botën. A shpinu këtua. Ju kam dhirë ratësën. Këtu të rri. Bile se në rrugë rri atyre se ja botën. Hyt. Fare keqe. Po, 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 na i ku djali për lesh. Hadi, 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 hadi. O muqo, me ndodhe njëherë. Pse si hepa të drejqë vote? Po si as i pari, as i fundit. Se ata po të miratojnë dhe kredin, mor burë. Njerëzë dhe kanë shqit votën me nëjë digital, nëjë thesë me mjela, nëjë telefon të mirë. Ti po po nëse kredis. Po je pja të votani dhe ti. No, ue, ti o grotani, unë pëthem të nuk duha për tjet. O i ma sa troqa ju i bankës. Më sa ti po të gjallisa me që i bane pëtonë. O je pi votën sa në 14 maj. O nuk i merë kredin, sa arroje. E për të qërë kujton, të qërë ube, të tërshejsi votën e kot, pa njeri ju për një derë rëndë. Po një qirë herë të kanë thënë, meru dhe ti si shok të tuj me politikë. Shri bashkimi, është bërë me karburante, është pitra kachaj. E di unë, ata janë, patronazhistë, dhe vi... Po. O, po, që që nga që gjithë. E di unë që dobej. Dobej skandal, ik tërsh... Lik ati, lik! Muqo, hajte të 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 Votolla Lerin. Ndërhyrjet e nga Arditi. Qarë bëhet ku ka vajtër punë, ha? U pa puna. Mua s'më shikodime. Do një se mund në Gjermania, në Italia, në Angli, vetëm këtu nuk rime.